أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ألا إن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأن محمدًا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم. فلندريمت تاكوين فتم الله تفوشي بلوت باكة ذبكيمي الله تشوفشن بتدرقوار نتي محمد عليه الصلاة والسلام، بفاميليا نتي تباسر ذا تندروار، بشوكة تي بسنيك، dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi në një muaj të madh, dhe është muaj Rabiul Awwal, në një kohë kur njerëzimi ishte në humbje totale. Allahu me madhninë e vet u dërgoi një njeri që me të i udhëzoj njerëzit në rrugën e drejt, hapi me të ato sy qorra të verbuar që nuk shikoshin, dhe hapi ato zemra që ishin të ngurcume. Ai është i dërgumi Allahot Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, i cili ka lindur në këtë muajt madh. I dashmion Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sikur vetëm fjala e shahadetit të ishte për të tregu se sa vlerë dhe se sa gratë madhe ka Allahu subhanahu wa ta'ala do të mjaftonte. Çelësi i gjennetit, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Pra shikojni se sa vlerë të madhe ka i dashmion sallallahu alaihi wasallam, deri sa Allahu me madhninë e vetë e ka vendosur emrin e ti pran emrit e ti Gjelle Gjelaluhu. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E ku mos ta duj robi këtë njerit madh, të cilin Allahu me madhin e vet e boni shkak që me i udhzu njerëzit, me i drejtu ata për në jetën e amshushme, për në gjennetet e larta. Dhe kurse si robi nuk do të mundi që të hyjë derisa të dëshmojë në Allahun një, i cili meriton adhurimin me të drejtë, dhe se fundi i profetëve ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të ndjeki dhe të pasojë rrugën e tij. Vllai dashun, do të ndalemi pak në këtë hutbe në dashurin ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe në disa dispozita dhe të drejta që a kemi kundrejt këti njeriu të madh,
i cili ka qenë më i miri i bijve të Ademit. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, thelathun men kunne fihi wajada bihinna halawat al iman, tre gjona në qoftë se janë, robi do të nijë me to shijen e besimit. En yakun Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, që të jetë Allahu dhe i dërgumi i ti më i dashur tek ai se çdo gjë tjetër përveç tyre. Pra gjëja e parë, gjëja më e madhe që robi duhet duaj, do duaj Allahun subhanahu wa taala. Që në qoftë se do të rri robi të përmendi mirësitë Allahut subhanahu wa taala, nuk do të ketë mundësi që t'i numroj dhe t'i përfshi ato, sikur edhe t'a harxhonte të gjithë jetën e ti, sikur të gjitha pemët u boshin lapsa, edhe detrat dhe ujrat u boshin bojra, nuk do të mund të t'i përmlethe këto mirësi robi. Dhe i dyti, i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe sikur se e thamë, e ka përmen Allahu me madhnin e vet emrin e ti me emrin e ti ka bashkan gjit. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, dhe kur ta duaj një person ta duaj vetëm se për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pra të jetë një dashni e pastër. Innamal mu'minuna ikhwa, me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Ta duaj njëri tjetrin për shkak të kësaj vëllazërie të cilën e ka përmendën Allahu subhanahu wa taala. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufr kama yakraha an yuqdhafa fi an-nar, dhe të urrej që të kthehet në mohim ashtu sikurse ai urren që të hudhet dhe të flaket në zjarrin e xhehenemit. Allahu me madhninë e vet na ruajt prej tij. E ku mos ta dush një njerëz i cili ka qenë njeriu më i mirë që ka pa toka. Ka qenë njeriu me moralin më të lartë, e si mos ta ketë moralin më të lartë kur Allahu subhanahu wa taala thot wa innaka la ala khuluqin adhim. E si mos të jetë njeriu me moralin më të lartë kur thot adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Më ka eduku mua Allahu dhe ka përsos edukimin tim. E si mos të jetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, njeri u më i sinqert, njeri u më i dash, a i cili rrinë të pranë ti, e donë të. Thonë sahabët, në qoftë se do të më kërkon të mu që ta shëmbëtoja profetin, të ju atregoja ati cilësit, nuk do mund qa me ju atregu, sepse nuk mund qa me i mush sytë e mi. Nuk i ngopë shadot sytë e mi me te. Sallallahu aleyhi wasallam. E si mos tjetë profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam më i miri dhe ka qenë më i mëshirshmi për të gjithë njerëzimin, kur thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalnake illa rahmatan lil alamin, dhe nuk të kemi dërgu ty vetëm se mëshirë për të gjithë njerëzimin, sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam a i cili më së shumti e ka dashur umetin e tij. Thotë dashmion sallallahu alaihi wasallam në hadithin e sakt, çdo profet ka pas një lutje të pranueshme ka Allahu subhanahu wa taala, dhe un e kam rujt lutjen time si shafaat ditë në kiametit për umetin tim. Dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, masi të tregoj gjendjen e njerëzve ditë në kiametit, në atë ditë të vështirë kur robi si pas gjunafeve do të mlohet në djersën e ti, do të shkojnë njerëzit ke baba i njerëzimit Ademi alaihi salam që ti lutët Allahut dhe të gjykoj midis njerëzve, ti liroj ato nga ky sikleti i madh. Shkojnë ke Ademi a.s. i marin të gjithë profetet me radhë, deri sa ndalojnë tek profeti Muhammed sallallahu a.s. dhe thot, unë jam për te, dhe shkon i dashmion sallallahu a.s. dhe i bin sejtë dhe Allahut subhanahu wa ta'ala duke e madhëru. Deri sa ti thuhet të dashmit ton sallallahu a.s. kum sel tota, washfa tu shefa, qoha Muhammed, kërkot që të tjepet,
bëj shëfat, dërmjetësim, dhe të t'jepe ty kjo, edhe nuk do t'jepe t'as kujt kjo gjo, vetëm se Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe kjo është ajo grade madhe që ka përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti famlar. Një ditë për ditë është i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, kalon në përvareza dhe thot, Assalamu alaikum dara kaumim mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun. Paqe për ju o banor, dhe në insha Allah mas jush do të vim. Wa ditu anni raeitu ikhwanana, thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, kisha dëshirë që të shihja vëllezërit e mi. I thon sahabët, a nuk jemi neve vëllezërit tuj? I thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ju jeni shokët e mi, por se vëllezërit e mi janë ata të cilët nuk kanë ardhur akoma. Pra i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka konsideru neve të gjithë ata që kanë ardhur mas sahabeve, ata të cilët e kanë pa profetin sallallahu alaihi wasallam, ndërsa tjerët i ka konsideru vëllezërit e tij. A nuk e shikon o vëllai i dashur se sa i mëshirshëm dhe i dashur ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam derisa të kërkoi dhe të kishte dëshirë që ai të takohej me kë? Me ata që do të vinë më mbrapa, me ata që nuk e kanë pa. Edhe mund të jena unë dhe ti në të gjithë bashkë jemi prej tyre, në qovë se ne do të ndjekim dhe do të pasojmë rrugën e ti sallallahu aleyhi wasallam. Qëfar të drejta shkemi neve ndaj këti profeti sallallahu aleyhi wasallam? Nuk duhet me vu as njonin para profetit sallallahu aleyhi wasallam. Ja e juhëllë dhina amenu la tu kaddimu bejnë jedej illahi wa rësuli. O ju që keni besu të gjithë, ata që kanë besu Allahun subhanahu wa ta'ala, mos vendosni kërkënd para profetit sallallahu aleyhi wasallam. Nëse dhe të një gjosh fjallën e profetit sallallahu aleyhi wasallam, fjalla e gjdo kuj tjetër para ti është zero, nuk mund vendosësh fjallën asionit. As nuk mund është ta vendosësh në dyshim fjallën e profetit sallallahu aleyhi wasallam, duke u munu me justifiku vetën tate. Gjithashtu duhet me qeni sjellshëm me profetin sallallahu aleyhi wasallam. Duhet me i qu salavate sa më shumë, sidomos ditën e gjuma. Allahu me madhnin e vetë thot në librin e ti familart, ja e juha, inna Allahe wa melaiketahu ju salluna ala nëbi, ja e juha lëdhina amenu sallu alaihi wa sallimu teslima. O ju që keni besu, qoni sa më shumë salavat bi profetin sallallahu alaihi wa sallam dhe përshëndeten jate. Gjithashtu vlezën të dashun, duhet që robi sa herë tani gjoj emrin e ti sallallahu aleyhi wasallam ti qoj salavat. Thot profeti sallallahu aleyhi wasallam, kurnaci është ai i cili që e një gjon emrin tim, përmendem të kaji dhe nuk më qon mu salavat. Gjithashtu vllai dashun, duhet që ta respektosh fjallën e ti. Duhet që ti kur tani gjosh fjallën e profeti sallallahu aleyhi wasallam ti vesh veshin, ta një gjësh me vëmendje dhe të mundohësh që ti t'i bindesh asaj dhe mos ta justifikosh vetën tënde. Gjithashtu vllai dashun, dhe ajo që është më kryesorja është ndjekja e profetit sallallahu aleyhi wasallam. Me ndjek, me ju bind ati në mënyrën më të përsosur, lekad kene lekum fi rasulillahi usvetun hasene, tek i dërgumi Allahut keni shembulin më të mirë për të ndjekur. E ku mos tjetë ai për të ndjekur, edhe e ka lavdhuru dhe e ka lartësu Allahu subhanahu wa ta'ala, e ka ngrejt në gradat më të larta. Me mbrojt dhe me i dal në mbrojtje sunetit të ti, me studiuate, me ledzu historinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, me ledzu për vetën tate, me ledzu me ju amsu fëmijët. Në një kohë kur njerëzit ngrejnë lloj-lloj njeriu e lloj-lloj robi, edhe besimtari muslimani mos të njohi të dërgumin e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, këtë figurë më të lartë, këtë figurë më të madhe sallallahu alaihi wasallam. Ta mësosh sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe mos trehesh me 2-3 fjalë që mund të ngjosh, me 2-3 hadithe që mund të mësosh,
por se ta ulë shkokon dhe ta lexosh, mos të morësh disa hadithe të lesh disa tjera, mos ta justifikosh veten tate kur ti e njëgjën hadithin e profetit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe në këtë mënyrë do të arrish një gradë të lartë tek Allahu subhanahu wa ta'ala me këtë dashuni të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të profetit të ti sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ndoshta kjo gjë mund bëhet shkak që ti ditën e kiametit të jesh me profetin sallallahu aleyhi wasallam në gjennetet e larta. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na fali neve dhe juve, wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. Vlezën të dashun, le të ndalemi pak tek disa histori të treguara nga sahabët e Resulit sallallahu alaihi wasallam dhe dashuria e madhe që ata kanë pasur për të. Kur është pyetur Aliu radhiyallahu anhu se si ka qenë dashuria juaj për profetin sallallahu alaihi wasallam, thot: Kana wallahi ahabba ilaina min amwalina. Ka qenë wallahi më i dashur tek ne se pasuria jon. Wa auladina, dhe se fëmijët tan. Wa abaina wa ummahatina. Ka qenë më i dashur se prindrit tan, nëna dhe baba. Ka qenë wallahi më i dashur për ne edhe se sa ai ujti i ftohtë kur robi ka etje të madhe. Kur e kapën rob një sahabit të nderuar radiallahu anhu, dhe ai është Zejdi ibn Dathimnete radiallahu ta'ala anhu, dhe e qunë me evra, e pyt e Bu Sufjani: O Zejd, a do të kishe ti dëshirë që të ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë vend që jeti, edhe ti të ishe rahat dhe i qetë në shpinë tate? Thot: Wallahi, thot, nuk do të kisha dëshirë që një gjem me ju ngul profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ai të jetë atje ku është, pranë Medinës. Do doisha që një gjem të ju ngul të atit, edhe unë të isha rahat në shpinë time. Transmeton Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nëna e besimtarve, se një ditë prej ditësh erdhi një burr tek profeti sallallahu alaihi wasallam duke i thonë: Wallahi, i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, pash Allahun, ti je më i dashur tek unë se sa vetja ime. Je më i dashur tek unë se sa fëmijët e mi. Në dhe i dërgumi Allahut që unë të përmend kur jam në familjen time. Dhe nuk më rrihet rahat deri sa unë të vi dhe të të shikoj. Pastaj thot: Më kujtohet mu, vjen nërmend se unë edhe ti kemi për të vdek, edhe ti nëse do të futesh në gjennet, do t'jesh në gjennetet e larta me të dërgumit, me profetet. Edhe unë në qoftë se do futem në gjennet, noshta nuk të shoh. Dhe i dashmion sallallahu aleyhi wasallam nuk i e përgjigje deri sa zbret fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala, kur nën e thot: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أذايتي لي بين ذات الله سبحانه وتعالى ذات درقومي تتي ذات يت ما تتيلت إكا ظن مرسي الله سبحانه وتعالى prej profetve, prej siddiqinve, prej dëshmorve dhe njerëzve të mirë. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dhe sa shoqëni e mirë që do të jetë ajo. Pra ai i cili i bindet Allahut dhe dërgumit të tij,
inshallah do jetë me dërgumin e ti në xhenetet e larta. Një ditë prej ditësh, vjen tek profeti sallallahu alaihi wasallam një burr dhe i thot, me të sa'a, e pyet të dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se kur do të jetë dita kiametit. I dashmi on sallallahu alaihi wasallam e pyet, ma dha a'adatta laha, çfarë ke bëu për atë ditë? Çfarë ke ra bëu vëlla musliman për këtë ditë vështirë? I thot, hubballahi wa rasuli, dashurin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala dhe dërgumit ti. I thot i dashmi on sallallahu alaihi wasallam, el mar'u ma'a man ahab, robi do të jetë me atë që e don. Pra në qofë se robi e don me sinqeritet të dërgumin Allahut sallallahu alaihi wasallam, inshallah do të ringjallet me të dërgumin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në luftën e Uhudit, një gru doli, kishte dalë me burrin e fëmijët e saj. I thon, u vra burri jot, u vra djali jot. Thot, çfar ka bor profeti sallallahu alaihi wasallam? Si është gjendja profetit sallallahu alaihi wasallam? Nuk i ra menja as për të bashortin e vet, as për fëmijën e vet, por se po pyeste për profetin sallallahu alaihi wasallam, i interesonte asaj çështja profetit sallallahu alaihi wasallam, derisa i than, ai është mirë. Thot, të ma tregoni atë, masi e pa profetin sallallahu alaihi wasallam, çfarë thot kjo gru besimtare? Thot, kullu musibet tin ba'de ke gjelel, gjdo sprov, gjdo e keqe, mas te jo i dërgumi Allah, ta është e let, gjoja më e madhe është qështja jote, gjdo gjo mas kësaj është e let. Salavatullahi wa salamuhu alaih. Pra na i vlaj dashun, ulu ledzoje historinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, ulu ledzoje sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, munohu që ta morësht plotë dhe ti bindesh asaj, mos ta justifikosh vetën tate para profetit sallallahu alaihi wasallam. Dije se ditë në kiametit do të ketë disa njerëz të cilët do të anashkalohen, do të largohen nga ajo që i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala profetit sallallahu alaihi wasallam, ku do t'u japi me pi besimtarve. Thot profetit sallallahu alaihi wasallam, do t'anohen, do t'largohen disa njerëz prej umetit tim dhe i them, po, se, po ata janë të umetit tim. I thonë me lajket, ti nuk e din se qëfar kanë bo ata masteje dhe qëfar kanë shpikur dhe kanë shpivur në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe unë u them, suh kanë, larg, larg. Pra ndaj vla i dashun, po deshe që ti tjesh me profetin sallallahu aleyhi sallam, munohu që të ndjek është sa më shumë rrugën e ti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti pastroj zemrat tona. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të ashtoj vlazërin midis nesh. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ngrej gradat tona. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti fali gjunahet tona. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos në ndjej vdekja neve, vetëm se duke qenë nën hijen e këti ymeti, nën flamurin e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, duke thonë fjallën e shahadetit, ashhedu an la ilaha illallah, wa ashhedu anna Muhammed rasulullah. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ndihmoj muslimanat kuda ku janë, wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammed, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita idhil kurba, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول